fiksuar këtë që ka thënë Bashkimi Evropian, për ndryshuar kodin penal, që gazetarëve t'u jepë mbrojtje e barabartë me mjekët, me policët, për shkak të detyrës, të klasifikojë dhunën ndaj tyre. Dhe është kjo mazhorancë, është vullneti i Edi Ramës, por s'mu s'ja u garantuar juve këtë standard që kërkon raporti i Bashkimit Evropian. Kanë votuar kundër në komision, kanë votuar kundër në seancë plenare dhe kanë rrëzuar. Kur relatore ka qenë zota Felaj dhe ka thënë nuk mundet t'i quajmë gazetarët se janë funksionar publik. Ndërkohë që s'ka nevojë të jesh funksionar publik, mjafton që të kesh interesin publik dhe ju të gjithë informacionin dhe betejën nuk e bëni për ndonjë interes personal, po e bëni në mbrojtje të interesit publik dhe detyrës tuaj. Sigurisht ky komision ka shumë për të bërë dhe për të ofruar garanci kundër slap dhe për të parafruar direktivat në këtë drejtim. Është e rëndësishme që ne të përfshijmë të gjithë opinionet e Komisionit Venecias dhe standardet europiane dhe të kemi konsultime të gjëra me ju. Kështu që hapi tjetër që unë dua të ndaj me ju si reflektim i këtij progres raporti është që duke filluar nga momenti që mbaron përjashtimi politik si kryetare e Komisionit Medias, ky komision do të fillojë digjesa, seanca dëgjimore me të gjithë faktorët dhe aktorët që punojnë në fushën e medias. Organizatat, asociacionet, shoqatat e medias, aktorët ndërkombëtar, të cilët do duhet të dëgjohen dhe do duhet të reflektohet me një dokument pune të bashkënduar për ndryshime ligjore që ju i keni të nevojshme dhe që e bëjnë mjedisin e medias në Shqipëri të parafrohet standardeve europiane. Kështu që për këtë do të kemë nevojë dhe për bashkëpunimin tuaj edhe të kolegëve tuaj për të përgjigjur ftesave të komisionit për të qenë këtu dhe për të ndarë së bashku problematikat. Një problematikë e madhe që ngren progres raporti edhe në fakt është gishti në plan për në lidhje me korrupsionin e administratës publike është aksesi në informacion. Kur gazetarët dërgojnë kërkesa për të marrë informacion, hasen me një blokat nga qeveria dhe me informacion të pasjellë, jo vetëm në kohë, se në qoftë se thjesht do të vënohet, do të ishte një anë të keqes, por nuk i sjellin fare. Dhe këtë e ngrit shqetësim Bashkimi Evropian, sepse kjo është si të fshesh korrupsionin, kjo është si mos t'japësh llogari dhe si mos bësh transparencë. Dhe progres raporti e thotë shprehimisht që duhet të vendosen afate më të shkurtra të detyrueshme për përgjigjen ndaj gazetarëve dhe duhet që ligji për aksesin e informacion të përputhet me standardet europiane. Kështu që në këtë rast ata e kanë klasifikuar që zbatimi i ligjit që ekziston është i dobët edhe për shkak thotë të një kulture institucionale që ta fshehim të vërtetën dhe përgjigjet. Dhe në këtë aspekt do duhet që edhe të ndërmarim disa veprime ligjore dhe do të jetë hapi i mirradhës për të përpazuar